që shikoni shoqata M, në Emiratet Bashkuara Arabe, edhe bamirësit, edhe popullit të Emiratës, mendojnë që përveç asaj 50.000 lekësh që merret për jetimin shqiptar, kur janë ato që quhen sezonit e dimrit, ose sezoni i veshjeve, ose sezoni i shkollës, domethënë brenda mundësive, ky japi edhe diçka tjetër. Në këtë rast, ne u munduam që me këto pako që u bëm, të jenë pako cilësore, kështu që mendojmë që edhe për fëmijët tuaj, dimri është duke ikur, por sidoqoftë, i kemi zgjedhur një vit më shumë me qëllim që të jenë ndoshta edhe për vitin që vjen. Ju falenderojmë që erdhët, ju falenderojmë që pritet disa çaste dhe fëmijët i gëzojnë këto. Faleminderit shumë. Edhe për ne vërtet ajo është shumë e madhe. I lutim Zotin për ju, domethënë që t'ju japë mirësi pafund, se vërtet për ne ka qenë ngritje e madhe. Dhe fëmit një lumturi shumë e madhe. Zoti ju shpërblet. Allahu ju shpërblet.